Në Durrës vijojnë të jenë të pranishme gjurmët e tërmetit të 26 nëntorit 2019. Ndonë se ka kaluar, më shumë se një vit e gjysmë nga fatkesia natyrore, në qytet, numri pallateve të dëmtuar mbetet i lartë. Një vazhgim me kamera në Adrianet tregon se si qëndron e vërteta mbi rikonstruksionin e këtyre ndërtesave, veçanërisht në periferi. Autoriteti vendor ka marrë përsipër riparimin e ambienteve të përbashkëta dhe fasadave të pallateve me nivel domi DS1, DS2 dhe DS3. Por është e paqartë përzgjedhja e kritereve mbi godinat që kanë përparësi, ndërsa vetë banorët e këtyre ndërtesave nuk kanë informacion se kur do t'i vijë rradha. Çfarë e bën më problematike situatën është rikthimi i familjeve në këto godina për të jetuar, pasi nuk kanë ku të strehohen. Banorët tregojnë se ka vonesa të bonuseve të qiras apo që nuk kanë marrë grantet të rikonstruksionit, ndërsa mbetet përgjegjësi e bashkisë së Durrësit riparimi i ambienteve të përbashkëta dhe fasadave të pallateve me nivel domi DS1, DS2, DS3. E njëjta gjendje është edhe për ndërtesat me nivel domi DS4. Rindërtimi është vlerësuar si një proces dinamik dhe i suksesshëm nga qeveritarët, por në Durrës ritmet janë ngadalësuar, veçanërisht gjatë muajve të fundit. Afrimi i sezonit të shirave ka rritur shqetësimin e banorëve të këtyre pallateve, që kërkojnë nga institucioni i qeverisjes vendore riparimin në kohë të pallateve të dëmtuar, që i identifikon lehtësisht në të gjithë Durrësin.